Ama qatë telefon që aty, komi t'i ka thunë një do vicat mirë. Kusht t'i ka shkru? Mentori. Mentori, qëfar? Mentori, zvonë kësi sene. Qërë është ta për shambull? Qa bojnë burat mas aktit seksual? Qa po tha mërë menjë aty? Qa bojnë kur t'kryjët? E dhe zë një cigare, po. Zakonisht. Kusht ta, pojnë t'i pola? Pojnë t'i ja. E shka tash, që ta që zdukë në din, që ta e më zata, po. Qëre tash, 2% e kthejnë kurizin. Adin një nda pjatën le, adin të pa falenderushëm. E krymë punën e të dhe ta kthejnë kurizin. 3% hojnë bukë. A kopi që të nda? Po po se unë tonë, pa. Ljovën, po po. Ma mirë me hongër bukë, ma seksit, se para seksit, mi gukësu jahmi të veshë jasaj. 5% pinë cigare. 5% që ku ka që pinë cigare. 90% gjenëm të Santjona i këtheje në grus. Të shpia. Eron, eron, po s'kën që me bova lojnë. Vetëm kini thonë një gru të vërnatorja që të mirë dita. A petëm vërnatorja, jo për jo. Mirë dita, a kini prezervativa, kondoma me 7x-a, si shumë të mlaj, bre. Gjakova dhe kjo, a? Jo, kjo pak kërë ka qënë, asë ka qënë gjakovore. Se dip se me gjakovore kërë fulli e kërë i buon. Po, bre, kërët, me njartë, kërët. Në kritikojmë, dhe, ku shkejnë Tiron, pse po fulli si Shqipnis? Po së të morin vesh o vlog. Ska lidhe, mu pështat. Mu pështat. Shumë i pështat shumë jëmë. Edhe, thot, po, a keni që si prezervativat, më të mlaj. Ekstra, ekstra, ekstra large. Ajo, thot, po kemi. A bëmbre me ne, ka me ty që të tha me këshyvish kushpojnë një dje. Ajo, të nejtë, aty unë e hina. Mirë dhita. Mirë dhita dhe është. A keni vranë të bjetek se më... A keni së nuk amë se më do kryet. E, Santjon, edhe që kjo është e mirë. Për thëtë, po hinë njoni të mjeku në spital, më kontrolu, edhe tha po, tha analizat a më kanë dollë, doktor, tha po, tha i kom dy lojme. Tha njëtë mire, njëtë keqë. Kalzamave tha të mire, tha të keqë, nësë më kalzajqë. Tha i mire është ta që pej sotit parkosh ku dushë. Do me thonë, jeshtë të spëpëj ka si ku ka për invalida. Shikë e shtinë, op, paminem. Qa me botash? Humorizia. Humorizia. Nga një onë është mirë me pitë cigaren, nga një onë kur të këshysh nuk ka mirë. Aja pse? Po tha nërën e këndër tha s'ko filtere i budalicë. T'ka dhe t'goja. Një gru pa hiri gjoksin jashtë, cicën jashtë, e, që më cicën jashtë që e të bo, o, e pas në arru djallin autobus. Ka dollë, Luqka, qashtë?